Sara Zemani shihet pa dyshim në syrin e publikut si personazhi më i dashur, më i sinqert dhe më karizmatik. Gjithashtu, duke krahasuar me Beatrixin, pa dyshim që shumica e personave jashtë pëlqejnë Bora Zemanin për shumë faktorë të ndryshëm, pasi Bora Zemani është e vetmja e cila nuk ka kryer operacione plastike, të paktën nuk ka deklaruar se ka të tillë në fytyrën e saj, ndërsa Beatrixi është e bërë nga operacionet plastike. Gjithashtu, Bora Zemani numëron një numër goxha të madh fansash në rrjetin e saj social Instagram, afro 1 milion djekës, ndërko Beatrixi nuk ka as gjysmën e Bora Zemanit, duke bërë kështu një tjetër detaj që Bora Zemanit të pëlqehet akoma më tepër, që është kjo edhe ndjekshmëria që ka më të lartë. Bora Zemani mund të ketë shumë cilësi të mira si vajzë edhe si grua, pasi ajo është më e fortë, di të qëndroj me këmbë në tokë dhe të flasë gjërat ashtu si që janë. E kundër ta ndodh me Beatrixin, e cila nuk flet, nuk shprehet, por vetëm vështron. Ndërkohë, Bora Zemani ja bën 8-2 të dashurës së re të Donaldit në Big Brother VIP. Gjithashtu, mund të themi se Donaldi ka dalë i humbur nga kjo ndarje me Bora Zemanin.